Hekuri dhe rëndësia e ti. Epoka e Hekurit i takon fundit të mijëvjeçarit të dytë dhe fillimit të mijëvjeçarit të parë, para erës sonë. Është metali më i bollshëm i trupit dhe përbën rreth 0.004% të peshës trupore. Çdo ditë trupi ynë përfiton 10 deri në 30 mg hekur. Hekuri përpunohet dhe shndërrohet në materiale të ndryshme. Ai është i pastër, i butë dhe ka ngjyrë argjenti. Hekuri është elementi i përhapur në korën e tokës dhe përbën 5% të masës së saj. Hekuri është një element kimik me simbolin Fe dhe numër atomik 26. Hekuri është përdorur për herë të parë pas Bronzit 6000 vjet më parë. Për të përmirësuar vetitë e tij mekanike, ai përpunon dhe kthehet në gjizë dhe çelik. Hekuri është materiali më i përdorshëm në industri, sepse me të ndërtohen makineri, kodina, kulla, ura e tjerë. Hekuri është një ndër metalet në fundënës të momentit me vlera natyrore të mëdha. Hekuri, një element kimik me ndikim shëndetësor. Hekuri, një element kimik me rëndësi shëndetësore. Hekuri sa punohet as zbukurohet. Hekuri rrihet sa është i nxehtë. Hekurin pre hekurin.